Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi në emisionin Forum Sondazh, i cili padyshim i referohet ngjarjes tragjike të ndodhur në qytetin e Imar. Ngjarje e cila tashmë ka marrë 13 jetë njerëzi, janë të pakthyeshme dhe sigurisht mund të ketë ndodhur për një gabim njerëzor. Rastet tragjike të këtij dimensioni për një gabim njerëzor nuk janë të pakta në rastin shqiptar. Dhe ka dhe një shprehje popullore që thotë çudia më e madhe zgjat 3 ditë. Ne i sugjerojmë opinion bërjes, i sugjerojmë qytetarve, e shtrojmë si pyetje për qytetarët, nevojën e trajtimit të kësaj dite tragjike si një datë zyrtare për përgjegjësin kombëtare rrugore. Një datë e cila të caktohet në mënyrë zyrtare dhe në gjitha këto data që do të vinë në vijim, të trajtohet nga institucionet, të trajtohet nga politikë bërë të trajtohet nga qytetarë si një ditë përgjegjësie për qarkullimin rrugor. Të gjithë kush qarkullon me makinë e di që në Shqipëri nuk para zbatohen rregullat. E di që në Shqipëri fatkeqësisht aksidentet janë të shumta. Rastet janë pa numër, rastet të cilat ndoshta nuk janë në këto shifra, por thjesht për një kapriço të caktuar, për një shpejtësi të paargumentuar mund të merret jeta e dikujt. Mund të merret jeta jote padyshim, por dhe e dikujt. Ndaj sot ne pyesim. Ju pyesim ju të nderuar qytetar. Sigurisht në këtë emision sillet në vëmendje racionaliteti, përdorimi i arsye. Ne e kemi shtruar dhe në mënyrën dëshirore, por secili nga ju është i lutur të sjell refleksionin e tij në raport me këtë ngjarje. Padyshim mund të shtrohen ngushëllime për familjet e viktimave, por a mund të ngushëllohen sot ato? Jo. Sigurisht urohet shërim i shpejt i të plagosurve, por ato që hikën familjet e tyre zor se mund të arrihet të ngushëllohen sot. Le të bëjmë që kjo datë të jetë zyrtare, që të mos ndodhin ngjarje të tjera tragjike. Ftoj gjithë secilin nga ju pa dallim feje, krainë e ideje, të vinë në studio të sjell mendimin e tij. Kalojmë në telefonuesin e parë. Përshëndetje. Artur. Po, urdhëro. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma zotëri. Së pari duhet të ngushëlloj. Po, e kemi thënë ngushëllimin, besoj, kush e di fatkeqësinë që ndodh, nuk arrin njeriu të ngushëllohet. Pa marrë fesh. Shërim të shpejt atyre që janë akoma sigurisht në shtrat. E kemi ndjekur ore minut kur i thonë. Po, po, me një frym kemi ngelur të gjithë duke ndjekur e duke pasqyruar ngjarjen. Sa mezi, po... Po mund të flasim, si thosh, për që ngjarje kaq të rëndë. Por unë, edhe bashkë kemi taku në një rast, jam një specialist i fushës e kriminalistikës. Po, urdhëro. Edhe... Dëshiron të prezentosh? Miltjaf Muqi quen. Po, mirë se erë dhe zoti Muqi. Më thoni Gjeta. Interpretimin tuaj. Unë nuk do flasë shumë, sepse nuk është momenti, nuk është rastin. Po. Dhe se do të them, sepse unë kam punuar për vite në atë rreth. Dhe kam qenë në disa vendjarje. Po, pa dushim. Në rastet të tila, aksidente, se vetë profesioni më ka bërë, më ka lidhur që ku kishte vrasje, ku kishte... Aksidente, të shkronit të bëndit investigimit. Isha nga të partë, që të shkon të eksperti kriminalistët, po, ju si eksperti kriminalistikës, unë nuk jam i eksperti kriminalistikës, por lëm institucionet ta zgjidhin pse ndodhi. Por, në fakt, ne duam që kjo gjë që ndodhi të mos ndodhë më. Të lutem, aty do të dalë. Unë do të preqendrohem vetëm tek ky rast, tek ndonjë rast tjetër që ka ndodhur aty dhe tek ajo rrugë. Po, urdhëro, të lutem. Dhe mund të thëj vetëm kaq. Që rruga e Pregut të Detit nga Dukati i Vlorës, nga Pashë Limani, e deri në pjesën tjetër të që parojt e diku, sidomos pjesa e Llogaras dhe një veçanti i Krish Proj i Vishës, kërkon një gjendje të përsosur teknike të ato mjeteve. Sepse të imaginosh, atë persi të Llogaras nga dy kratë dhe sidomos nga krau i palasës, dhe po, zoti Muqi, në rast se dëshironi mund vini nesër në televizion të pim një kafe të mendojmë se çfarë mund ta trajtojmë. Po pyetja sot është shumë e rëndësishme, zoti Muqi, ju duhet jeni i pari që e mbështesni.
që të mos ndodhin më ngjarje të tilla, që ana teknike të jetë garantuar në ato rrugë të vështira, që në autostradën Tiranë-Durrës të mos te kalohet shpejtësia, që institucionet e shtetit të reflektojnë jo vetëm kur ka ngjarje tragjike, që qytetarët të jetë ndërgjeshëm jo vetëm kur i rrezikohet jeta. A duhet bërë datë zyrtare? 22 maj. Emisioni e keni që gjithkush mund të shprehë mendimin e vet. Po vetëm me kufizim, zoti Muçi. Rastin e pata që dola unë i pari dhe u përqendrova se nuk përdokova, nuk është emision i tillë që unë të flas për gjithçka, kupton? Por mjafton kaq që ju thash që në rrugën e pjesën e llogaras, në qafën e Vishës, duhet që gjendat teknike automete të jenë në mënyrë më të përsosur. Po pra, që kjo të ndodh? Që kjo të ndodh? Do me thënë edhe dy fjalë. Pra, kushdo që niset, sidomos me autobuza, për të bërë një ekskursion në rrugë të tillë, duhet të përzihet shoferi, duhet të përzihet automjeti. Po, pa dyshim. Që kjo zotri të ndodh, kemi një pyetje korrekte dhe konkrete, zotri. Ju do dëshironi të përgjigjeni? Po, edhe një, se nuk e arrita pyetjen. Pyetja është, ne kemi shtruar një pyetje dhe temën e kemi me pyetjen që shtrojmë. A duhet bërë datë zyrtare 22 maj i përgjegjësisë rrugore, që këto element teknik të mos shkelen më, që qytetari vetë jetë ndërgjeshëm për të ruajtur jetën e tij, por dhe jetën e tjetrit, që shteti edhe gjithë instrumentet mos kujtohen edhe kur ka ngjarje tragjike. A duhet bërë datë zyrtare? Kjo është propozim publik që e bëjmë nëpërmjet qytetarëve. Tashi unë me sa kam parasysh, si është dhe një datë e transportit ose një ditë pa makina, diçka të tillë. Ajo është për ambientin, kjo është për jetën. Ambientin, mirë, po e kam tash çel dy zinga rrugë. Dhe jo, nuk simbolik një datë që ne të parandalojmë 360 ditë aksidentet. Do të thënë aksidentet duhet që për çdo minutë, për çdo sekond duhet që njerëzit të tregojnë të kujdesshëm drejt tutje të automjetit. Po, kjo është një institucion që t'ia kujtojë njerëzve një gjë të tillë. Nuk është kjo, dakord. Faleminderit zoti Muçi që ishit në studio dhe sollët mendimin tuaj të lirë. Në rast se dëshironi interpretim profesional, jeni i lutur të vini në studio nesër paradite për ta diskutuar këtë mundësi. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Njora. Po, dëroni zonj. Ju betohem që për orës 4 deri në 4 të mëngjesit, se nuk më ka dhënë gjumi, se më ka pas mollë dhe muçi më ka dhënë herë matina, dhe kam ndajt një 3 javë pa mjena. Dhe kur kam një gjuh për atë vajzë dhe të reja, ku shedi me u gënjë, por jam piklu dhe kam një zjerë rrët. Pa dyshim. A me ndoni se është në bëshme të ndrëtojmë një institucion zyrtar që të nga kujtoj vazhdimisht që të mos ndodhin këto gjëra? Zoti Njura, une një gjuhë në për televizionet në yshme dhe thonë e paracitin që kishtë të gjitha sinjalistikat e kudion se që janë rrugore, por është një rrugë me duhet tjetë një mjetë i forta dhe një shofer tha që e din mirë tha të regulat. Po pra, duhen disa kriteret cilat duhen zbatuar dhe një ditë zyrtare dhe në respekt të viktimave, janë 13 viktima që nuk thehen më. Në respekt të tyre të ruajmë jetët e tjera, kjo është pyetja. Inshallah o zoti madh donë që këtë tjerë të shpëtojnë dhe të shkojnë shpite tyna dhe unë jam dakord që të shpalet një ditë për këto rrugët. Për institucionet të funksionojnë jo vetëm në ditë aksidentesh, dhe qytetarët të jenë të ndërgjeshëm jo vetëm në ditë aksidentesh. Po, jam dakord që të rrejë një ditë jetë. Ju falenderoj zonjë që telefonua, sigurisht bashkohemi me vuajtjen, edhe për martisë se e kemi larkë shtëpis, mjafton t'i referohesh moshës së viktimave, pa dushim që ndjehesh i shqetësuar nga pikpamja njerëzore. Presim opinionin tjetër qytetarë. Data 22 maj të jetë dita e përgjegjësisë rrugore ose jo. Përshëndetje. Temën e keni të shkruajtur në ekranin poshtë. Urdhëroni. Alo, do marr pjesë në emision. Po jeni i lutur, urdhëroni. Në sektori domethënë që duhet që të bëjnë një bizet. Po. Ju si mendoni zotri? E para një herë ju falenderoj për zemërsisht për hapjen e kësaj rubrike domosdoshme. Po. Që psimit na bëhet psim. Drejt. Dhe të mos kujtohemi vetëm kur psojmë këto fatkeqësi të mëdhaja. Edhe i mbajmë në mendje 3 ditë e harojmë pse. Unë këtë iniciativën tuaj, jo vetëm që e përkra, po gjithë populli shqiptar, do të vetë mirënjohës që këtë jetë dita e fillimit dhe jo dita e marrimit, po dita e fillimit dhe stabilizimit jetë edhe kur jemi mirë, edhe kur punojmë mirë, edhe kur
domën e që mirë. Përsa i përket rastit, naturisht këtë gjithë me dhëmje më të madhe, i ngushtojmë ato familje, gjithë ato vajzat reja, gjithë ato student, e dhe shërojnë sa më të shpejt atyre që janë në shtrada kohë. Dhe shërojnë sa më shpejt dhe fanërojmë dhe gjitha strukturat, që pamarësisht nga partijit e që majtë e djate, jemi bashkë në ditët e tila, dhe kjo duhet nga vlejneve dhe për të artë. Bashkohem me apelin tuaj, zotri, ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Të kemi sa më shumë mendime qytetarë, falemderit për mirë kuptimin. Për shëndetje, urdhëroni. Po, urdhëro, zotri. Unë jam një shofer 22 vjetë. Po. Edhe mendimi im është që të gjithë shofer dhe transport publik duhet të jenë të kontrolluar. Po, ashtu janë përgjënisht. Nuk janë ashtu, se unë jam shofer në shërbim publik, të gjithë shofer dhe autobuzëve sot nuk meritojnë të jenë shoferat në autobuzë. Në autobuzët e linjave. Po, ju keni të drejt një element teknik i rëndësishëm. Pyetja sot është që këto element teknik të mos i njërohen, le të kemi një institucion në shtetin shqiptar, një datë të caktuar, që t'i vetë detyrë gjitha institucione, por qytetarit, vetë qytetarit, pa dushim, që të jetë i ndërgjeshëm. Po. Të dëgjova me vëmendje, kur policia të jetë në shërbim të qytetarit, të mos dali për lek, për të marrë lek. Po, policit mos tri ma semaforit, po tri para. Jo, jo, të mos dali të kërkoj lekët, nëm lekët të dhe gjopë, do dhe gjopë në 200.000 lekë për 20 mua. Atere kjo punë do marrë hundë. Pra ju si me ndoni, atë duhet saktuar, oke, registrojmë aftënim. Ne sigurisht ledzojmë opinionin e gjithë të cilin nga ju. Kemi shtruar një pytje korekte dhe konkrete. A duhet 22 maj, sot e kemi zyrtarisht ditëzije, në respekt të viktimave, 13 njerës nuk jetojnë më. Ta bëjmë datë të përgjegjësisë rrugore, për sensibilizim, për zbatim të ligjit, për zbatim të rregullave të qarkullimit. Për shëndetje. Urdhëroni. Lo, po, mirë mbrëma, zotri, mendimi juaj. Mendje këta emisionin tuaj është... Po, ju si gjykoni, duhet bërë një datë e tillë zyrtare? Unë nuk do të gjykoja më tepër te kjo se do të bëj një krahasim, nuk është se u zhduk SIDA se u shpall një jetoj lufta kundër SIDA-s. Kjo punë bëhet në përmendim tim, bëhet për ditë nga një çik. Unë po vetë jam një nga ato të aksidentuar që rastësisht jam gjallë, po jam aksidentuar qytet, po problemi është që po të bëhet kjo lufta e përditshme, asaj që këmbane që i bie zakonisht nëpër televizionin. Jo, lufta për SIDA-n është kontrolli i gjetjes së ilaçit për SIDA-n. Është informimi qytetarëve që të ruhen nga SIDA. Edhe unë jam pra shumë e dobishme. Shmëria nuk është problemi se u bëre le të bëhet edhe jo, në rast se ju zotri dëgjoni emisionet që bëhen për SIDA-n nuk ju zë SIDA. Ose probabiliteti për të zënë SIDA është minimal. Mos dalin të deformojmë ato. Po pra, të një gjërët korekt. Luft e përdiqme, edhe do të mbështetë dhe para forzi që tha, problem janë edhe ata polisët rrugës. Po, po, të gjithë, problem është edhe aty ku s'ka polisë, përshë unë do dhe aksidente. Pikërisht, sepse tjene po të ndjejë forzën e policisë. Po e polisi bëhet legjen e mërë dhe njëzhe kë fugoni, shikoj si e një fugonë e durës janë. Ashtë të luash mënç. U e fishkollin e për qytetë do buzë të luam mëndja po. Po, edhe që kjo mos ndodhe, a duhet sa këtë kjo da. Kjo duhet e përdisme, sepse unë nuk e gjukoj aty ju për shpirtin pajgjë aty në jeshi, i gërnës është makabë, është një gjë pashpjegueshme. Të djenë të qaku ku e digjoni, atë djetë digjoni që kështë televizor. Po, tjetër? Problemet, ato vasaj duke sigur diçka, sigur që frenë diçka me një usifikimi gjithë strukturave, frenuan gomat apo s'frenuan gomat, kishe pirë apo s'kishe pirë. Kjo është investigimi standard, zotri, në zdo aksident, kjo ndo. Po të qikosht të gjitha që u kanë diçka që o bura gjithë të kështë të tërë me ju si fikuar. Ndoj aksident, ndoshtë asë ka pasë asë i gjithë. Pra, ne përpjusim, jo vetëm struktura shtetërore, për qytetarët. Nëse duhet një dit zyrtare... Kontrolli i strukturare për kundrejt qytetarit. Që ke marja, ne bëshim basareva për para, sa vjetë që i shofera do buzi 20 vjetë. Pse se për para nuk panonim në 20 vjetë. Aji fatëziu ishe më iman, ndoshta. Po të jenë këto kontrole, periodike, të vazhdushme, edhe njëzit frenoni që, jo se s'ka aksidente në Hollandë, nuk kanë gjemë një. Po të jenë kontrole më eficiente, ju thoni që frenoni nuk ka nevoj për një datë të tjë. Po kam bërë një aksidente... Faleminderit që ishit në studio, ju lojtë gjdo të mirë. Ne vazhdojmë emisionin Forum Sëndash me mendimin tjetër qyretarë. Ftoj gjithse cili nga ju të vi në studio. Për shëndetje. Urdhëroni. Mirë mbrëma, urdhëroni.
në radhë parë duhet të ngushëlloj si qytetar gjitha familjet. Po 13 familje që humbën njerëzit e tyre. Që nuk u kthehen më as nga ngushëllimet. Dhe të uroj sa më shpejt shërim të plot dhe rikuperim të plot atyre 20 studenteve që ndodhen aktualisht sot nëpër spitale. 26 sipas shifrave. Uroj që të jenë edhe më pak se 20. Për para disa kohësh juve keni patur një emision televizionin tuaj. Rritja e çmimit të gjobave do ta ul apo do ta rris numrin e aksidenteve. Dhe unë jam një nga ata telefonues, juve më njihni besoj se kush jam. Po sigurisht. Nuk po ja u them me poezi sot, sepse nuk është vendi për poezi, sot është vendi për kuje, për të qarë vërtet me oji. Ju kam thënë që rritja e çmimit do ta rris numrin e aksidenteve. Unë nuk e di, çfar duhet të bërë, sa duhet të shkoj këtë çmim që të shlyej këtë gjëmë kaq të madhe që i ka rënë sot kombit shqiptar. Unë sugjeroj që ajo që ra nuk kthehet më pak në një jetë. Por, dashur Artur, më falni, ju kam dëgjuar, ju kam respektuar, sot dua të më dëgjoni ju mua. Vetëm jo shumë gjatë se ka dhe të. Jo, do t'i bije shumë shkurt, mund të them që e mbylla. Unë do të doja që të bëje një datë për kujtimore për dënimin në mënyrën më të rrept të autorëve real të kësaj makabre, të kësaj tragjedie që i ka rënë dje Shqipërisë. Nuk është thjesht faji një shoferi që i iku timoni si i iku timoni, i mbajtën frenat. Jo, jam pikërisht me mendimin paka shumë të ati shoferi 20 vjetë, qa 22 vjetë në timona i zotri. Është apërsisht 60 vjetë ai që foli. Përse nuk t'i gjohet mendimi një, do t'a quaj me gojën plot për këtë fush, i një specialisti. Kush e qoj këtë autobus, kush e nëzori këtë krakatin autobus me 33 studente në rrugët e... Për gjithin e kësaj duhet presim institucionet. Nuk e se qëfar të preti dashur se 13 njerëzish nuk i kthehen më familjeve të tyre. Pa dyshim. Prandaj, përsa i përket asaj unë jam absenim, sepse nuk kam shpirt e zemre të them jo, po zjen një rrugë të mesme, por do të doje që të vendosi një datë për të... dhe ajo të mbahej mend për një dënim të mërësisht të mërëshëm për autorët e përte të kësa njëja. Ju keni qenë kundra rritjes së gjobave, pra dënimeve të ndëshkuara, sepse nuk mendonin. Ta shiheni për një ndëshkim të rrept të atyre që i kanë vendosur gjobë. Janë shkaktar real të kësaj tragedie. Okej, atë duhet presim institucione. Faleminderit juve, ju urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar. A duhet kjo datë, 22 maj, ditë zie në Republikën e Shqipërisë, të jetë datë për kujtimore për ngjarjen, por simbolike e sensibilizimi që të mos përsëritet më, që të funksionojnë ligjet, rregullat dhe qytetarët jetë ndërgjeshëm. Përshëndetje. O, zotë Artur. Po, urdhëro. Unë po them vetëm një gjë. Në qoftë se mbledhen gjithë autobuzat e Republikës dhe të kalojnë kontrol teknik me komision të huaj të jashtëm. Po ju dëgjoj zotri. Alo, verifikojni teknika, më dëgjoni zotri? Më dëgjoni? Më vjen keq, presoj që të ri telefononi, sillni mendimin tuaj të lirë. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër qytetar. Përshëndetje. Mirëmbrëma Artur. Mirëmbrëma, urdhëro. Po çfarë po themi më Artur? Kjo as e para, as e fundit është tonë 20 vjet. Sa jam vrarë, sa kam vdekur, sa jam mbytur më Artur. Është pjellë e sistemi, është mamurë. Okej, në të një vënd, në 86, në ke sistemi tjetër, ka pasur një aksident, ka i sistemi që ju para pëlqeni. Faleminderit që ishit në studiot, lutem politik sot mos në bëj. Sot kërkohet qytetari, lërë një politik, je komunist, qofë shëndosh, në lërë të flasim në gju dhe logik qytetare dhe jo partijake politike. Për shëndetje. Urdhëron. Po, zërë. Po, urdhëron. Kam edhe një nënë shumë e shqetësuar dhe e mërzitur për ngjarjen që ka ndodhur. Gjithë dhe ngushtojnë familjet. Edhe për të autokuzat, janë shumë të dalën për përdorimi. Dhe këtë shkolla që kam punu vetë në arsim, bojnë organizimet jetë regull të në autokuzat. Gjithën të kam një këtë emisioni ju një prafët që ka folë dhe ka kritiku autokuzat e ligjave. Ato janë qysh në gjarëvejtën zë të jatë autopuzat. Që shteti dhëtë i heqin urgjën. Pro.
sa. Si është mundur gjitha ekspedite nuk ishte asnjë pedagog me nxënësit? Kjo është një gjë shumë e keqe. Ndoshta me gjitha familjeve unë jam dakord për po. Për po, faleminderit zonjë që ishin në studio, sigurisht ne kemi dëshirën të interpretojmë të gjitha ngjarjet, por ne sot pyesim, thash në fillim të emisionit, ngushëllimi nuk është se funksionon për familjet. Mendoni familjet që kanë vajzat e tyre duke i përcjellë, por sigurisht duhet bërë. Ndërgjegjësimi që të mos ketë familje të tjera është pyetja. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo, Zotja Dur. Po, urdhëro. Unë jam ai person i shoferit 42 vjeçari më çfarë. Po. Jo se nuk jam dakord të vëmë një datë. Ashtu, po, këtu duhet strukturat e shtetit duhet pra, të pastrohen. Data bëhet me ligj, edhe ligji paracakton çfarë do bëhet në këtë datë. Patjetër, si me ligj, patjetër. Po, që po, duhet kontroll një herë pas sesion. Po. Unë po them një herë që kam jam shofer 42 vjeçar, nuk mbaj mend ti jam kontrolluar një herë për pije alkolike. Se makinën time po pa dalë në akualizimin nuk ka të drejtë ta kontrolloj me policia rrugë. Po, po se ka nevojë për rregulla, po. Të lutem, nuk është më ekspert nga mua ai. Ai policia vjen rrugë se është fëmia im. Ashtu, më ekspert nga mua nuk është ai. Unë nuk e mbaj dot kur makinën pa frenë. Po shoferët e autobusave sot po bëjnë gara. Po bëjnë gara për kaluar një tjetrin të zënë pikat e ku grumbullohen posaje. Nuk e din se çfarë kanë lart. Nuk e din se çfarë çfarë. Ju sugjeroni më shumë rregulla dhe më shumë kontrole teknike dhe profesionale të shoferëve të transportit publik. Kryesisht profesionale. Po. Sigurisht, okay. Më falni mirë. Po, jam dua të kem sa më shumë telefonues. Një sekondë, jam me lot në sy tani pra të gjithashtu janë. Ashtu. Mirë, faleminderit zotri. Bashkohem me shqetësimin tënd qytetar. Ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër. Përshëndetje. Alo? Po, urdhëroni zotri. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëron. Në natë të parë ngushëllojmë gjithë familjet e viktimave dhe shërim të shpejt dhe futje sa më shpejt dhe më sakët në jetën e tyre të zgjotur. Po. Përse i përket tani pyetjes që bën juve. Jam dakord. Për të qenë një ditë që të shënohet në kujdesin, por kjo punë duhet bërë për ditë, ashtu sikur se lutemi për ditë, o Zot, për ditë çdo njerëz që ngjet makinën, kur ti hypi makinës, të ketë parasysh se çfarë rregullat. Lutet Zotit t'i japë një udhtim të shëndetshëm, por Zoti e ka pajisur dhe me mendje të jeti vetë kujdesshëm. Që të mos ndodh aksident. Tani, unë po them, unë e kam mësuar makinën në moshën 50 vjeçë. Po, normal. Do të thonë një moshë relativisht e madhe. Dhe kam pasur një instruktor jashtëzakonisht të rrept. Dhe fatmirësisht e mora që me provën e parë makinën mbas 2 muaj gjysmë sa bëra të kursin. Po. Ashtu. Dhe të që në fillim fare, sa po kam hypur makinë, instruktori më ka thënë, kujdes kur të ngasësh makinën, në për disheza ose në ngjitje, kujdes kur të futesh në të afrohesh urave. Do me thënë, kur je në dishez, duhet të frenosh ka një qikë dhe jo me shpejtësi, mos japësh gaz, dhe kur të futesh në për ura, duhet të bësh një frenim dhe të ulësh mashin. Mirë po, gjatë tyre ultimeve, me makinat të tjera, natyrisht, kam parë që shoferat në mënyrë kategorike, duke nga dhe vetë makinën, natyrisht, në mënyrë kategorike, dhe njerëzit e mi të afër që kam qenë me ta në makinë, absolutisht nuk kam parasysh dy këto element patën pra, që për mua janë kërkesa. Pra, kontrollet e parëseshme dhe zbatimi rregullorëve të qarkullimit dhe profesionit. Dhe shoferi, dhe shikojmë në fund Tiranë, ta bie me gjithë se i je ke vjetë e barra dhe është i regull që duhet të ndaloj kur s'ka semafor. Asëri nuk esë në korsin e ti, zonjë. Absolutisht, ta bie makinën mund të kompër. Një datë edhe institucionet të funksionoj. Ta bie makinën mund të kompër. Zonjë, që ishit në studio, ju rëjtë gjdo të mirë. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt nëse duhet ose jo një datë që të nakthjelloj për të mos ndodhur më aksident askuj. Sigurisht teori absolute nuk ka, po të kemi sa më pak aksidente. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje Artur. Po, urdhëro. E mirë është ajo që thoni ju Artur, në realitet ajo duhet, po duhuni nga kjo që shqiptarët harrojnë shpejt. Po, prandaj duhet vënë që t'ia kujtojmë.
Edhe kjo periudha një vjeçare është shumë e largët dhe shumë sa shqiptarët arrojnë shpejt edhe mërë ati të arrojnë. Do t'ishtë e me mire që ke gjami pasajgjejt atje të vesh një parruva atje. Kujtës shofer po tonë. Edhe tjetë mërë mërë regullohës që argullimit edhe jo, shdo shofer të aketë atje, po se pati mos i jepet të shumë. Pra kja sa më shumë regulla për të zbatuar në qarkullimin rrugor. Edhe ka të bëj me fjallë që të shofi atje kukurnisë të shofi, që ka të bëj me jetë e pasajgjeve që i beson jetën edhe me jetë e ti. Pa dushim. E, ajo të tjetë të më thonë se e ka në shdo qasë atë shënjese, kurse për i vit, një vit harro shqiptari, o Artur. Oke, okay, ju sugjeroni, përveç kësaj që kjo këtë do simbolizoj. Sensibilitetin e institucioneve, por dhe qytetarit se nuk mjafton që të mos ndodhin më këto gjëra. Që edhe ai që merr përsipër të drejtoj një autobus, ta mendoj mirë këtë punë. Ta ketë atje rregullor qarkullimin, atje ti shkruhet etiketa atje para xhamit ta ketë. Po po të ketë atje mos konsultoj. Okej, okay, ju falenderoj që sollët mendimin tuaj dhe sugjerimin për më shumë rregulla strikte në qarkullimin rrugor dhe veçanërisht në transportin publik. Përshëndetje. Po, urdhëro. Leo jam. Po, urdhëro. Sigurisht është vështirë të gjesh fjalë të dhura në një kohë të tillë, në një situatë që është ndodhur me ne. Rasti është shumë tragjik sa notizën që ta përshkruaj. Drejt. Por të qëndroj të pyetësh kohë të mëta. Sigurisht që duhet më shumë rregulla, më shumë vëmendje. Duhet në mënyrë kategorike që gjithë shoferët mos pinë alkool gjatë udhëtimit. Do të jetë vëmendja e shtetit, e policisë rrugore shumë. Një sa më eficiente edhe për shumë policët përgjithisht nuk e di në e keni vënë re ju, rinë pas semaforin, jo para. Që ti ta shkelësh edhe... Êshtë e vërtet edhe bon, kur kam marrë pantetën në vitin 2003, i instruktori më thoshte që zëtri, gjithë që ishin aksidenti bërë për 3 sekonda, shkaqet, janë nga më të ndryshme të konsumimi i alkoholit tepër. Në një smundje e shasit e shoferit, kupton, një person tjetër që është i tepërt. Ashtu bën analiza që kush merr patentën i ka parametrat optimal, ndryshe nuk t'i jepet patenta. Është e vërtet. Pra edhe unë si që të traktoj mendoj që duhet një datë, një datë zyrtare, pra që të sensibilizoj që të mos ndodhin më të tilla ngjarje tragjike. Po, po. Cilat janë të paktë shifrat janë. Faleminderit që ishit në studio dhe që kishit lexuar mirë shqetësimin redaksional. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush ta sjell mendimin e tij të shkurtër dhe eficient. Përshëndetje. Po, urdhëroni. Përshëndetje. Po, mendimi juaj zotri. Së pari, ngushëllime familjeve për humbjet që patën. Së dyti, nuk jam dakord për atë që propozoni. Po. Më duket një gjë formale, ne udhëtojmë çdo ditë dhe çdo sekondë përballemi me një mundësi ekstreme për të aksidentuar. Së treti, do t'ju rekomandoja medias edhe juve personalisht që të dilni nga ajo studio e errët dhe të bëni një emision minimalisht 20 minuta në muaj ku të rrijë një vëmendjen e shoferve të vjetër, atë veçanërisht të rinj, për mundësit që kanë ata ose që do të kenë nesër për të aksidentuar. Po, ju e dini që tani jemi të gjithë shofer, apo jo? Jo, këtë që nuk e di. Jo, jemi të gjithë shofer, sepse si pas statistikave, si pas statistikave, çdo familje po ka një makinë tashmë. Nuk mjafton. Që do të thotë? Që do thot njof njerës që kanë dokument, për që nuk janë të aftë, plotësisht të drejtojnë një mjetë. Unë kur thasht të gjithë shofer, nuk thasht të gjithë shofer optimal, po thasht kemi të drejtën e qarkullimit dhe e drejtimit një mjeti shumica jonë. Ndaj regulat, ndaj sensibiliteti institucional, por dhe individual, data është simbolik, për të treguar se sa nevoj kemi që të reflektojmë për një gjë të tillë. Është e thjeshtë. Nuk është se do zgjidhet me datën, po data do shfrytëzohet, do përdoret si simbolik, si sensibiliteti, siç ka datë për pastrimin, siç ka datë për çlirimin. Sigurisht ne jemi çliruar, por kujtojmë të shkuarën që të ndërtojmë një të ardhme më të mirë. Këtë simbolik kanë datat. Artur, dil ti dhe shokët e tu
çdo muaj me nga një emision 10 minuta. Po, po do, ajo duhet bër patjetër, sipas mundësive, po duhet bër. Nga ju nuk e bën këtë gjë. Dhe së fundi, të lutem trego kujdes kur mbyll telefonin. Të lutem. Të falenderoj edhe për sugjerimin. Të falenderoj edhe për mendimin qytetar që sollët. Ju uroj çdo të mirë. Ndërkohë, ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Sigurisht duhet kem edhe unë më shumë kujdes, por askush nuk është i përsosur. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, ju transmetim. Në keq që nuk komunikuam së bashku, shpresoj që ju do të ritelefononi. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt me pyetje. Sot është ditë zie. A duhet kemi një datë zyrtare, kombëtare, për më shumë rregulla në qarkullimin rrugor, me respekt të tyre. Përshëndetje. Urdhëro. Po, urdhëro zotri. Ardor. Po, urdhëro. Më ndihjo. Të dëgjoj. Në qoftë se ju nuk doni të tillë aksidentesh, i pari që duhet japi dërheqje është shefi i qarkullimit Elbasan. Lushnje, dorë dhe i të fëqishmi i asaj që ka ra këtë po, autobusit. Po, ne t'ja lëmë institucioneve, ne themi sensibilitetin qytetar. Më një gjë, në qoftë se ka kush faj shefi i qarkullimit Elbasan, Lushnje, Fier, i Vlorës dhe i Marës. E thate, në thoni një mendim tjetër në raport me pyetje. Kjo është pyetja, pyetja më e mirë se kjo nuk ka. Jep okay. Dorheqen, zotni, e dhe të vi ai që bën punën. Drejt. Jo këtu, ajde o burra, jam shef qarkullimi, venja dy kapele ti, jo një. Ju sugjeroni më shumë përgjegjësi institucionale. Faleminderit zotri që ishit në studio dhe që sollët mendimin tuaj se si duhet zgjidhet problematika pa pritur rezultatet. Presim opinionin tjetër. Sigurisht, ne jemi qytetarë. Nuk kemi kush është kompetent, prezamtohet edhe bën interpretimin profesional. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Mirëmbrëma zot Artur. Mirëmbrëma, urdhëroni. Radh pash prej ngushëllimit të familjes. Dhe un jam po për atë temë që keni. Jam shumë dakord. Që të kujtohet, sinqerisht ishte tragjedi e papar fare. 13 vjet nuk kthehen më. Shumë keq, shumë keq. Jena të mërzit shumë. Po, pa dyshim. Okej, okay, ju falenderoj për mendimin që sollët. Sigurisht bashkohemi të gjithë me ngushëllimet, pavarësisht se nuk ka ngushëllim që qetësoj shpirtrat e atyre prindërve. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër. Sigurisht në raport me një datë që të jetë kujtesë për më shumë rregulla qarkullimi, për më shumë ndërgjegje qytetare dhe institucionale. Përshëndetje. Urdhëroni. Faleminderit zoti Artur. Po, faleminderit, urdhëroni. Unë mendoj që një ditë zgjedhje duhet bëhet këtu. Mhm. Po duhet bëj për gjithësinë. Do vanë nga aspekti njerëzor. Po, po, tjetër, një gabim njerëzor mund sjelli. Ja, për shembull, ju zotri, keni në IP karburanti afër pallatit tuaj? Jo. Po, kishit një gabim njerëzor, mund të dali dikush që edhe është i smur, edhe të sjelli flakën aty, edhe 10 gërdece bëhen aty. E, do them diçka më gjërë. Po. Ne po marim plerat e industrisë, makinave të Europës më dha. Ska taj policia. Ka që potencial por, kemi plerës. Por, të rraqet, por pse i lejon qeveria me. Kjo është modernizimja, kjo është katrimi pyjeve, i bregdetit, i plerave. Këto gjërën atë kjo politikë, këto sjellë, e këto ka për sjellë. Do bëhet gjithmonë data zyrtare për zi, për shqiptarët, për fatkeqësinë, për demokraci të degeneruar okay. Me politikë të shkatruar. E dini zotri që me vendimet e fundit... Një bandë ignorantës që vetëm vjedhjën edhe dali me patukësie. Po, a mund të komunikojmë, apo... Mund të komunikojmë. Juve ju referuat makinave të vjetra. Si pas ligjit të për dogana dhe taksat, makinat e vjetra paguen më shumë, që ta detyrojnë qytetarin të shkojë ke treja. Një politikë është kjo, proteksioniste në raport me ambientin edhe me aksidente, sepse ana teknike është e rëndësishme, por nuk zgjidhen gjërat. Ne kemi, unë për shembull që kam makinë të vjetër, kur vjen ajo dita e taksave, të tregoj se si mdridhe dora dhe se si mduke se kur po marrin lek me pa të drejtë, po ja që... Zoti, o zoti Artur, e kupton që kjo modernizim, kjo naftë e ndyrë, kjo helm, kjo plumb, kjo karbon,
ngarkon gjithë të fëmi, gjithë të shqiptar, gjithë të politikan që lajnë duar të i kam vidat në për Europë, edhe ka pardisën për e deteve duke e krabitur e lejlën fukaret me makinë nga 20 vjetë. Mirë, ju falenderoj zotri që solo shqetsimin tuaj qytetar në raport me politikën. Me raport me politikën ka shqetsim të ku do gjëndur. Ne sot pyesim për një temë konkrete. Ju lusë të jemi dhe të qëndrojmë këtë tema. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdëroni, më falë. Urdëroni. Jep në gushë limit. Po, po tjetër, bashkojmë. Të shi, jam 20 vjeqë. Në kone në vejt, të gjithë kemi bërë ekskursione. Mm-hmm. Nuk ka... Aksidente ka pasë në kote në vejt, sa të dushë. Do, ko. Ja, njërë nga aksidente në njëtin vënd ka ndonë 86-ën, kur është koha e nveri nuk jeton të, po koha e nveri të ishte. Nuk po të në për atë vend, po të këtë të Shqipëris ka pasur. Por, të ishte një ligjë që e shëgjeron të, supozojmë nga Elbasani, jam nga Belqi, e mërë dhe policia Elbasani mund të qonë dhe dhe i Lushnje, një autobus. Mm-hmm. Në zanë, Lushnja mund të qërë në delin kërë. Ose kishtë pak autobuza atërë, ta shi ka aj shumë, sa duhet një ushtri me policë. Ja, kur ba një ekskursion, do të shëqeruar. Po, utimet të këti lojt, ekskursionit ka për ditë që ndodhë, që fillojnë, nga Tirana shkojnë në Thimë, nga Tirana në Sofje, nga Tirana në Brindisi, po, në përmjet Adriatikë, sigurisht tragedër. Ta shi të vendosësht policë, ku mund të vendosësht regula për anën profesionalit shoferve, regula dhe qarkullimit dhe kontrolin me mjetet teknologjike, ne kemi teknologjinë e fundit, që po të tashkele shpejtësin të vjen gjoba në shpi. Kështu që besoj që nuk duhen shumë politë, duhen pak mënd menaxhuar në mënyrë racionale. Jo, nuk flasë vetëm për këtë rast. Po pra për gjithë. Unë kam para 3 ditësh, këto janë dhe është në para to që organizojnë klaset 2, në e ti qërën vlorë, qërën salonë. Pa, ditë ditës, këtu nga Belqi, i qumë, këto i bajnë profitinë, mos dhe të një atë shëqërurë. Ju jeni që të mos shkojnë në për ekskursion në tritë? Jo, në të shkojnë të shëqërurë, si të fashë. Po pra, edhe po tishte pedagogu, më rezulton dhe mua që nuk ka pas pedagog, për deri sa nuk po flitet për pedagog të plagosur, apo të vdekur. Por, edhe po tishte pedagogu, po i njëti shofer, ndoshta e ka pas të shkruar, thonë të vjetit, aty. Problemi është që ne të kemi regula, dhe zbatim dhe institucione që të funksionojnë. Të ndërtojmë, si që kemi ditë zije, dhe ndosim një datë përgjësie rrugore. Këtë sugjeron redaksia e në të vësë. Ju më mos jeni dakord, është e drejta juaj. Se ndjova të parafolësin një gërdeti, jo, e vonë ku jam të shi shpi, mund kemi një difek në familje, dhe rakon, e ndjë dhe që shpia. Pra, da duhe me ndosë regula, që kur digjet për fajt të keshit, apo qesit në rasin konkret, ta gjithëmtoj, regulat janë që i zgjidhin gjërat. Në ndimin, se për këto policët të shëqeron, këtë një polici. Pra, okej, faleminderit që ishit në studio, ju rëgjë do të mirë, ju abstenua, sugjeroni, zgjidhe e këtyre problemeve, të ketë gjdo autobus një polit, është e drejta juaj, ju rëgjë do të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin në pritjet opinionit tjetër, përshëndetje. Urdëroni. Në broma. Në broma, urdëro, zotri. Ngushëllime të gjithë familjeve të ndikinë. Po, pyetja sot është nëse duhet 22 maj, si që është sot zyrtare ditë zije, të jetë ditë zyrtare e përgjësis rrugore, të institucioneve dhe të qytetarit. Kjo është pyetja. Po, të kuptoj. Unë i dëgjova të gjitha dhe që flasim aty në studio. Po. Po, kryesoria, nuk është ai polici që do t'i vënë në mbrapa, shtatjove, po, duhet që të gjithë gjendje të ndërgjesojnë atje, lëvizin. Pa dyshim. A i bën aksident mes rrugës, a i ka qenë shofer gjithë jetën e shtyp makinën në trotuar. Kjo rast i këti zotris, ne nuk mund të diskutojnë për arsye, sepse s'ka dalë akoma, e kupton... Po pra po, ne pra ne po kryesim datën, po, sensibilitet shtetëror, qytetarë dhe institucioneve. Jo, më falë. Po, të falun. Që se neve do mendojnë që sa herë bën aksidente, ose sa herë ndodhë një diqka e tjilë dhe ne duhet dhëmë një datë. Unë nuk janë dakorë që. Jo, pyetja nuk është kjo. Pyetja nuk është kjo. Pyetja është, ajo si që keni shkruaj të rju, se unë po e në tjilë. Ajo si që shkruaj të rju do të thotë që, po të kemi një datë që të nakujtoj zyrtarish, që nuk duhet të ndodhin aksidente,
dhe që të zbatohet me sensibilitete, siç po kujtojmë tashi, kemi caktuar një datë në prill për pastrimin e ambientit, se është në favor qytetarit, le të jetë dhe kjo dhe ta kujtojmë në vazhdimsi, jo vetëm në një 21 prill mos gaboj. Të kemi 22 majin dhe ta diskutojmë në vazhdimsi. Edhe aty jam dakord. Edhe për atë jam dakord që mund ta shënojmë atje, por ne duhet të ndëgjësohemi. Po pra, për të dëgjësuar qytetarët, jo ta bëjmë datë kot. Dakord, që dhe mbetjet që vinë nga jashtë, që të kë mjetet e vjetra që vinë, sepse a i që shpronari një firme, nuk e ka problem për të paguar një makinë të vjetra atje 5 lek. Drejt. A i ka shumë lek dhe, vë një zotri atje që a i mund të këtë qenë shumë i deruar, dhe nuk mund të diskutojmë, po këtu duhet jetë gjithmonë kontroli shtetit zotri. Vetëm shteti është a i policia dhe rrugë, se një policë balë dhe vlore zotri. Atko, me e zogur, një polis. Jo sot që këtu polisa kanë vajtë me mira, jo me kështu që në ndoj që mund të... Këtë zogur e gjandari. Por e gjandaria polisi s'ka problem, bol që pënde ligjin dhe njerëzit ishin të ndëgjesuar për atje ku lëvizit. Ndëgjesim sa t'ju, bashkojmë apelin tuaj të gjithve që të mos ndodhin në këta. Këtu e tragedi të këtë dimensione. Gjdo qytetar kër hypën makines vetë, apo kur hypën edhe në një ambient. Autobuzi publik, po. Atje duhet aty e sa shikoj si është qëndi autobuzi vetë, ore se janë bërë të gjithë o vera. Drejt. Më shumë regula, pra, dhe më shumë dërgjesim. Faleminderit, bashkohem me apelin tuaj në studio. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, mendimi juaj, zotri. Ushtrimet dhe mia sinqertat për viktimat. Dhe shërim sa më të shpejt legosurve. Problemi që dërën sepse nuk është punas që janë shofer akutativ, janë strukturat e shtetit të cilat për autobuzët duhet të kenë specifik të veçantë kontroli, sepse udhtojnë 50 veta. Dhe për këto, si që tha një parafolës që i iku linja, po të vi një kontrol i huaj teknik, kam mendimin që 100%, në këto? Jo, ka një kontrol teknik, për shumë, në rase do licencohen oficinat, si që ka praktika në Greqi, më leta mbaroj dhe më të mendimin, në që se vjen një kontrol i huaj, për të kontrolu jenën teknike të autobuzve, them 100% autobuzet që qërkullojnë Shqipëri janë jashtë kontrolit teknik, po të i marim me vide provimi. Më thuj një autobuz, ju më thoni mua, është e mundur një gjithë t'i si e gjukoni ju, që ne sjellim tashi 2000 ekspert nga jashtë, paguem dhe ca lek, për të forë, kur mund vendosim regula që autobuzat publik nga viti kaq, i provimi nuk lejo, nga viti kaq janë praktika përëndimore. Pse të duhet marim policin italian, ne ta bëj këtë gjë. Marim ligjin italian, ne aplikojmë edhe zgjidhet. Po e diti si bëhet kolaudimi i makinave? Po pra, unë po ju sugjeroj një praktikë tjetër. I puni 50.000 lekë në dorë atit edhe ta kalon. Merr letrat edhe qarkullon. A vëdo? Mua s'ma kanë bërë ashtu, mua më kanë futur në radhë, ma kanë kthyer mbrapa për një gjë të vogël, u detyrova, shkova e riparova dhe ma kaluan makinës. Mund tani ilizojmë çdo gjë tash. Tashi jetojmë në Shqipëri dhe i dim gjëra, domethënë. Po, jo gjithë qytetarët janë njësoj. Jo gjithë qytetarët janë si ty. Ti ke një mendim, por qytetari tjetër jo. Prandaj ka rregull. Në qoftë do që të mos ndodhin këto gjëra, duhet ta themi të vërtetën ashtu siç është. Po, që sipas jush është që të vinë komisioner nga jashtë të bëjnë kontroll. Po, nuk funksionojnë më zotnit, jam kupton, nuk funksionon më burr. Drejt. Okej. E tha, a do të diskutosh domethënë? Mbaroj kohë, se duhet dëgjoj të tjerët. Faleminderit që ishit në studio, ju urej çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Sigurisht ka një kohë limit për gjithë secilin. Lusim çdo njërin prej jush të vinë në studio. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni, zotri. Zoti Artur. Po, urdhëro. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mendimi juaj. Një herë ngushtime atyre që viktimave, në shpejt atyre që janë në shpitar. Unë dakord jam të vjetë ajo dita. Po mos qëllon që ka dhe ashtu të tjera me këtë ditë, më në ketë në një për ujna, për hanën, për qëllin, për
Po, gjitha janë në sensin e sensibilitetit të qytetarit, është qytetari konsumatori, dhe të institucioneve që nuk e bëjnë, nuk e zbatojnë ligjin si duhet përderisa kemi kaq aksidente. Të kuptoj se kam ndjek nga fillimi me misionin. Po. Problemi është se ajo dita nuk e zgjidh problemin. Duhet forcuar kontrolli, nuk e di. Po edhe një ligj tash për këto. Data është që edhe kontrolli funksionoi. Lutem. Kam bërë një ligj tash në parlament për këtë kodin rrugor. Po, është i fundit nuk me shumicë cilësuese të votave. Si jam i fushës. Po nuk e di, ai kanë vendosur këto kontrolle teknike, ai kanë vendosur këto. Më jo janë gjithë të shkruar periodike. Të dëgjoj. Dhe këto shoqëri të autobusave, që është këto urbanta, apo interurbanta, apo që janë këto tjere të turistikët, janë shoqëri të organizuara. Pa tjetër. A janë të kërkoj ndjesë, po. A janë njërë adapt që ti kontrollojnë këto mjetë para se shkojnë në punë, për frena, për goma, për ku e di unë, për para apo s'ka. A një dokument shoferi kur të lëviz që është kontrolluar kur ka dalë punë. Sigur, ka një patent të veçantë, nuk ka patentën e përdorimit familjar të gjithë të lutë. Po, nuk ka patentën. Kishe pyetje në duket, apo, është trove si pyetje. Jo, jo. A, e kishe retorik, po. Nuk, të nuk shtohet problemi, ka patent shoferi, ka paguat taksën, tjera, tjera. Nuk shtohet problemi, kur ka dalë në mëngjes në punë, shoferi që transporton gjithë ditën, me qindra, me mira, me pasajgjirë, që ose dhe urban që, no? është kontrolu në mëngjes kjo, nga i njëri specialist. Po, parimisht duhet të kontrolloj se, po ta ketë fajin firma do të paguaj. Po ta ketë fajin firma të rezultoj nga investigimi që është përgjegjësi e firmës në ngjarje aksidentale, sigurisht do të ketë penaliteti shkon ke firma. Të lutem, unë kam përshtypjen se këta shoqëri e autobusave, qofshin urban, qofshin interurban, qofshin turistik, nuk kanë fare struktura të tilla teknike që ti kontrollojnë mjetet para se dalin punë. Një, e dyta. Kjo është një impresion që ju keni. Është një impresion që ju keni, nuk është të keni verifikuar. Alo, po. Të lutem, unë kam uftu me këto autobuza, dhe të i prapë, s'kam mjetë tjetër me se me uftu. Edhe kjo nuk bëhet, një, e dyta, nuk bëhet se unë shikoj atje kur i kontrollojnë autobuzat edhe qofshin dhe veturat. Nuk e kontrollojnë, ai polici atje, nuk e kontrollojnë, nuk e shikon, e ka firmosur ai shefi vendit kontrollit teknik që quhet, në mëngjes kur ka dalë punë. A ju sugjeroni kontroll teknik nga policia çdo ditë pune, apo rregulla që përcaktohet që po e shkelë, do penalizohesh? Të lutem, kur del autobusi nga parku, apo edhe makinë trali nga parku. Po, kanë në çdo kolaudim dhe kontroll teknik, ka një hapësirë kohore që garantohet nga kontrolli teknik. O, zotni. O, zotni, po flasim për një gjë konkrete. A ka mundësi ju jep një mendim shumë profesional si qytetar. Dhe unë informuar para emisionit për ju them që kontrolli teknik ka një hapësirë kohore që garanton. Në rast se bëhet të garanton deri në datën tjetër. Kaq. Nuk mund të bëhet kontroll teknik çdo ditë. Kontrolli teknik çdo ditë e bën vetë shoferi. Dgjoj. Po të dëgjoj. Do ta bëj një njerëz që është i profesionist. Okej, ju sugjeroni kontroll teknik nga një njerëz çdo ditë. Ju falenderoj zotri që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne emisionin e kemi në nivel qytetar, jo në nivel eksperti. Kush është ekspert, është i lutur të prezantohet, edhe mund të bëj edhe interpretimin e ekspertit. Përshëndetje. Alo. Po, urdhëroni. Përshëndetje. Mirë, falem, urdhëroni. Ne jemi ato familja që po patjetër. Si po vëndë një shtë fajnë nuk në gjelët asë. Faj, makina, jam shofer që 15 vjetë. A dhe këtë dhe që kam bërë, dhe në thamë, të që që ka bërë shofer të buke u ishë. Jo, anështë dhe në thamë, jashtë, jo kontrol teknik makina, që të bërë që të punë, shoferi që janë shofer, njështë që të nga shkia. Shoferi që janë shofer e ndje me vesh kur nuk e si gjo. E, të nuk shindë dhe të gjo, e që apullin të kliku, po se lartë. Nuk e të gjo, jo, sugeroni që të kemi një datë zyrtare që të na kujtoj për kujdesin dhe regullat e qarkullimin. Shumë, jo pas. Ju falenderoj zotri që sollët eksperiencën e një shoferi. Kontrollin teknik e bën vetë shoferi dhe shoferi që është shofer, me zhargonin popullor të vetë shoferi që telefonoj, e ndjen me vesh. Përshëndetje. Urdhëron. Po, urdhëron.
Urdhëro, zotri. Po, e para me ndajmë linjët e përbashkët, në thëmë të një gjyre. Përsa e përket, si pas media thonë që frenët, ta mundësia e fërnuarit. Ne presim përgjigjen zyrtare për... Po, në realitet, mundë që të manëvërë edhe manë të marshë, vëtë se ne e kima pandem në 94, në dhe paka shumë e dinë, si shkonë. Mund të se kalun marsh par dhe të blokote makinën. Këtë nga kam su, ustajnë, të bërë në gujë. Duke bojës brejtje, duke bojës brejtje. Atëherë ishe me zizu shtrije, dhe më fënë me dy kosh, fekshtonë. Jo, une kam bërë me këto. Oke, ju sugjeroni një datë zyrtare që të nga kujtoj për regullat e qarkullimit, për manovrimet e saktuara, qytetarë, për institucion. Ra linja, oke. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetarë në raport me pyetjen. Për shëndetje. Shëndetje. Urdhëron. Fatkeqësin, urojmë të mos ketë ma gjëra të këtila, po me gjitha të se jetë i ka dhe të ketë gjëra të këtila. Një historie në gjashme para 2 javësh apo 3 javësh në Itali, në një tunel. Absolutisht, po. Problemi është që është i padan ekspertizë që të gjykojmë, ne s'kemi të drejtë të gjykojmë. Ne jemi qytetarë të sjellim mendimin qytetar. Absolutisht po. Në qoftë se njerëzit thonë që jo makinat janë kështu, nuk kontrollohet, kontrollohen me lek. Dëgjoj. Në qoftë se ndryshimi kemi në mëzbukë, në qoftë se të qëtë kolodim, atje qëtë revizionim, bëhet e njëjtë punë, nuk ka asë ndryshim. Por, me gjitha të gjithë qka i ka shoferi ndorë, njëri duhet t'ipin makinë ku e një vetën ta drejtu një makinë. Pra që tjetë më ndërgjeshëm, pyetja sot, absolutisht, individi, po. Institucione që kontrolet drejtorit e policive rrugore apo teknik të transportit, mos kujtohen sa herë ka aksidente të dalin për kontrole. Apo në fund mujt me bon normën me gjoba. Po t'jen konstant. Unë mendoj se ka duhet ketë një datë të këtil, mundësish me te përsi një datë të këtil. Data e simbolik, të kujtojemi në vazhdimësi. Sa herë që qytetarit hypin makinë, ta menoj jetë në vetë, fëmijëve edhe të tjerëve. Absolutisht, absolutisht. Oke, ju falenderoj që ishit në studio dhe ju uroj çdo të mirë, zotri. Ne vazhdojmë transmetimin me opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Mërëm, atore. Urdhëro. Pas par, zotje vazhdurim atë në familjarve për humjen që kanë këtu, zanë në 33 e qofshin gjenetit. Zdyti, jam dakord me identate për një datë që të traktoroj kontrolin e regull, e zbatimit të regullove teknike sigurimit, se gjitha nga kjo venë. Patushim, që ofta ato zbatohen në mënyrë optimale, për mungesë... Si tërsi, kërkojnë djesë, po. Që ma për zonë atë flomën e kuqe sot, se dhe në ditë zhjet do me vjell kuqedra kuqe. Të falenderoj edhe ty që ishe në studio, bashkohem me ngushëllimin tënë. Zoti i dhënë forca për ta kaluar këtë tragedi familjarve. Presim opinionin tjetër, përshëndetje. Me mbrëmë. Urdhërome. Ngushëllime të tjetër. Ngushëllime familjeve, po. Edhe jam plëcis dhe por në këtë datë që duhet. Por, unë përgjësit më të madhe, jo ja kushte gjithmonë policia, sepse ajo duhet kishte bërë një kontrol teknik para se të nisën. Jo, kontrolin teknik nuk e bën policia, nuk ka kompetencë policia të bëj kontrol teknik të makinës. Ka institucionet të tjera të cilat meren me kontrolin teknik, me zbatimin e anës teknike të rrugve. Është tjetër, është një drejtori e veçantë në Ministri të Transportit. Unë jam shumë dakord, po për ta kontrolluar për pirë alkoholike. Po, ato e ka policia. Ashtu, atëherë... është vërtetuar si pas të dhënave zyrtare që shoferi që është bërë për Ahmet nuk ka patur dozë alkoholi në trup. Po atëherë si ka mësime një specifik të shkrujë në përbëjmë? Ato, asë unë, asë ti nuk bëjmë do të ma gjitja. Lëmë atyre që janë kompetent. Po leja, shiko, unë kam 4 kalamajnë të shkollu. I paci me jetë. Ashtu, edhe këto jenë pregatitur për shku në ekskursion, edhe unë i kom dërprej që unë nuk i lom me shku në mojnë në ekskursion dhe këtë tipa të buzër. Ne ke zgjidhur në këtë formë. Dakor, të falenderoj që ishe në studio të uroj gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt edhe me një telefonat edhe për të mbyllur emisionin e sotë. Sigurisht sugjeruam publikisht një simbolik, e rëndësishme, pse jo, p
Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëroni. Një ngushëllim për familjarët e viktimave. Për sa i përket atij debatit aty, tani kontrolli teknik ka një afat caktuar që bëhet nga kontrolli. Po, ka data caktuar me ligj shkruar. Shoferi i mirë kontrollon makinën çdo ditë para se të hip makinë. Duhet të kontrolloj me koma, me sistem drejtimi, me sistem frenimi, me gjitha gjanat. Prandaj, shoferi që është i rregull duhet para se të hipë makinë të bëjë gjithë kontrollin e automjetit. Drejt. Gjithsesi, ju urojmë. Për datën që sugjerojmë ne, jeni pro apo kundër? Që të ketë një datë, nuk jetë ditë zier, po të jetë datë përgjegjësie rrugore. Po, jemi plotësisht dakord. Po, bashkohemi me urimin tuaj. Të nderuar teleshikues, sugjeruam publikisht një sensibilitet politik edhe qytetar. Nevojën që dita e zi sot, kërkojnë ndjesë, është sezon viral, të jetë datë përgjegjësie rrugore, datë zyrtare, siç ka dhe datat të tjera. Dhe ju shtruam, ja shtruam qytetarve. Një pjesë e tyre e mirë kuptuan propozimin ton, votuan 58.6% pro nevojës një datë të tillë. 13.8% ishin kundër sepse nuk e zgjidh problemin sipas tyre, pamarsisht se sensibilizon që mos ketë probleme, jo në mënyrë absolute. Dhe 27.6% abstenuan. Ne këtë temë do ta shtjellojmë edhe në studio me të ftuar ekspert. Nga unë Artur Nura, miru pafshim. Dhe sigurisht bashkohem me ngushëllimet, por jam i bindur që nuk ngushëllojmë dot familjet të cilat kanë këtë tragjedi. Miru pafshim. Të gjithë numrat ProRing në një grup.